You know, I'm here today because we have the election soon, as you say, and I think election. E vlerësoj demokracinë. Jemi këtu në Paçram për të marrë këndvështrimin dhe perceptimin e njerëzve në lidhje me procesin zgjedhor. Nuk flasim për shitblerjen e votës në takime, por për pjesëmarrjen e komunitetit në procesin zgjedhor. Është shqetësuese fenomeni i shitblerjes së votës. Duhet të keni kujdes, sepse stadi në të cilin demokracia ndodhet është shumë i brisht. Kemi të gjithë një rol, por më të rëndësishëm janë qytetarët. Por shteti duhet të sigurojë qytetarëve një proces zgjedhor të mirëfill. Nuk dua të komentoj përfshirjen e kandidatëve me të shkuar kriminale në zgjedhje.